Viti i ri shkollor do duaj që shkollat e mesme të gjente me një lëndë të veçantë në kurrikulën e tyre. Ministri i Arsimit pati thënë se nga shtatori do filloj së ligjëruari edhe lënda edukimi për siguri. Por kur jemi një muaj nga fillimi i mësimit, Drejtoria Komunale e Arsimit në Vushtrri nuk është fare në dieni për këtë. Ne si DKA Komunës Vushtrres nuk kemi marrë akoma asnjë sinjal apo kërkesë nga Ministria e Arsimit për ta futur këtë lëndë të re, do thotë në kurrikulën e shkollave. Për momentin nuk ka asnjë lajm, asnjë kërkesë ose korrespondencë mes Ministrisë dhe Komunës tonë lidhur me çështjen fjalë. Na kemi edhe takime të rregullta, kemi edhe mbledhje të rregullta me ministrin, mirë, por për momentin nuk kemi asnjë informacion të ri lidhur me çështjen që ngritim. Por edhe nëse marrin sinjal nga mashti, problem thonë se do të kenë me mësimdhënës. Në momentin është sfiduese çështja e mësimdhënësve, vetëm nëse mendohet me mësimdhënës alternativ si fazë fillestare, pastaj për të vazhduar do thotë me mësimdhënës adekuat. Të njëjtin probleme kanë edhe në komunën e Pejës, teksa thonë se të paktën në gjysmë vjetorin e parë kanë të pamundur. Cilan do shumë i mirë, mi po këtë vitë shkollor hala nuk i kënë po përgatitjet e duhuna, dhe besoj nëse në gjithë për gjysmë vjetorin e parë nuk besoj që kemë si shpresojnë së paku për i dyti se besoj që është një lanë shumë e të vazhdojshme. Edhe në Drenas, në Podujeve, në Fush Kosovë, nuk ka ndonjë përgatitje që kjo lëndë të nisë nga ky vit. Sidoqoftë, Ministria e Arsimit nuk tregoi për televizionin nëse janë bërë gati të paktën në ndonjë komunë. Lënda edukimi për siguri, që është iniciativë e Ministrisë së Mbrojtjes, parashihet të kishte 60 orë shumica teori, por edhe praktik, ku nxënësit do mësonin më shumë rreth historikut të institucioneve të sigurisë në vend dhe të praktikohej leximi i hartave, mjeteve eksplozive, ndërtimi kampit e kërkim shpëtimi.